Nejta live i çik të sqaroj muhabet, o valla i ka. Kë do fuzësh? Atë Rezartin, a futesh ti me të? Jo. Nuk futesh, okej. Jo, më mirë rrimë pak bashkë. Jo, më futa më babale me sqaru këtë muhabetin, në burr kisha qenë i diti pi më vlla spat fare. Më rob shtëpi e ke dhi për kokë plaks. Gabim thash, më fal. Po isha spate, pa dashje. Mirë ti, mos e ke pi. Po këta të tjerë, mos vinë që këtu më rob shtëpi e zot. Tani lere babale. Në ato raste s'përmendet fare vëlla. Ç'lidhje ka me përmend, mos e përmend fare, ose përmendet më mirë ose lere mos e përmend fare, e kupton? Lere ta vetë ose. Gabim, gabim. S'kena çfarë më thënë. Rob të shtëpisë, o vëlla, nuk ka dhimbje më të madhe kozak, me rob shtëpi, e kupton? Si do që të edhe hasëm ta kesh me rob shtëpi, nuk ka dhimbje më të madhe. E di vëlla, e di, po gabim. E kupton? Kështu që edhe ju çuna, disa po tjerë po thot gabim. Ka kërkuar falje, Po ke falje nuk pritet e çuna. E gojën e Allah kozakut. Gjithmonë ti pi. Jo, kam qenë saktë i pim aty, se kur jam e esë. E kupton? Verta. Turp, po, vlla, turp, në motër, që me bo. Isha i pimër, me bona këtë hale, që me bo tani. Ha, se me kishte Jozi i them ngushëllimi, po normal që ti thotë burrë ato shok, është një fëmijë 15 vjeç mos apo si ka ato shok. Është një fëmijë 15 vjeç, o vllai. Nesër pas nesër Mund të kesh një fatkeqësi, o unë, tjetri, tjetri, çfarë do bësh? A të vjen mirë, ore, seriozisht, rob shtëpie, me ndodh mu diçka për shembull, dali dikush, të thotë ato llafe o kozak, me ner familje, ti s'ia fal çat ke mjetën apo jo? Po mirë, mos unë, o vlla, unë nuk e shava atë vlla, unë vetëm kaq. Je automatikisht rob të shtëpisë po të bëj be, po të bëj be, me ner familje, ato automatikisht je has. Po, por, po me rob shtëpie, po çfarë thumë ma bo kush mu që ja rob mbill mu, çfarë të them. O vlla, o ti babale, po, e di si ka qenë puna ime, se unë kam thënë vetëm kaq, po më shkrushin kështu komente dhe unë i thash, po ikës në çat karin, qa qi rob, kaq thash. A kupton? Po nëse nuk shahet në ato. Po mi më kështu thash, unë nuk e shava, a kupton? Ose mos i kthe përgjigje fare, ose O vlla, unë nuk e shava, unë thash vetëm kaq e ti babale, a kupton? Tani, isha i pirë më babale tani, njerëzit pirë kanë vrarë vllai vllajin apo gabim apo, ç'a më bë? Po mirë, mirë, po. Po vllai, jeni rrjetet sociale, ti, ta që kanë influencë, a kupton, nuk do ta Po, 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 po na shkau pa dashje më vllai, a kupton tani, ç'a më bë? Po mirë, mirë, dakord, po thon thash gjë, Edhe mu ma kanë shaf fëmijën o babalen, muj Ramazan. Po ke falur, po ke falur, nuk pritet po them, o vllai. E më lodh. Edhe s'kemi thënë gjë vlla, me rob shtëpi as ka dhënë njeri as. Po që nuk është gjë e mirë them apo se Nuk ka gabim, o vlla, është turp, është legendik, është bythë. Është turp për Zotin, o vlla. Ore, jo turp, është legendik fare, o vlla. Po unë po them, unë isha tap dhe më shkau pa dashje me rob shtëpi. Edhe tha se po tha. Lërë ja falin po se o shok, gjithë bëjnë gabime për ide pa herë, po. Po fali thash vetë, rob dash ma falin, dash mos ma falin. Po fali, zot tash, mos u bëni dhe ju. O shok, u hodh njërin lu, mos u hidhi ju mbas tjerëve, o shok. Po kanë qa më ndryshe edhe unë se kam sha, unë kam thënë vetëm kaq qa qi rob Gjesit, po na kupton. Nga që më shkujtën Gjesit, Gjesi, po i ka qa qi rob. Por edhe në atë moment, edhe po, dakord i ke shar atë. Po edhe në atë moment nuk shahet, po nuk shahet, edhe sido që ta dëlloj halli Po më shkau, më babale, por më shkau. Po mirë, mirë, po them, mos thuj që Jo, kot, isha i pim, shkau, po babale. Mendin e i shok çaj thu ti. Ai ka mendin vend tjetër, shok po ik zari, po i qa zemra aty në shtëpi ti thu. Po ba, tani kur tha tjetër më falë, bishe, s'ke qa bërë. Iku, bo, dhe mu më kanë shaf fëmijë gjona, më kanë thanë falë, qa me bo, vlla, i kena falër. Tani njerëzit gabojnë gabimet për robt janë, o vllai, se s'janë për. Gjithë kena bo gabime. Po çuna, nuk jam këtu për të them po ai, po ky, po Kozaku, po ai tjetri që ka fol, po ky tjetri. Bëjnë çfarë duan se gjithsecili në fund vet i mban përgjegjësitë e veta, s'kam punë unë, o plak. Unë ti them që kushdo që ka shar. Jo vetëm ky, po kushdo që ka shar nami i madh i vogël, babai im të jetë me rob shtëpi turp të vijë shok. Kaq. S'kam çfarë them unë, zërrim tash. Mos përmend emra se s'du, nuk du nga tresa me njerëz fare, kupton? Jam Terezin time, s'kam dalë këtu as për audiencë as për asgjë. Rri këtu 100 veta, 200 veta kam pas për herë, bëjnë lojën e gjë, shty orën e shnet, valla. Nuk du strese për Zotin. E bam tani më pak. Jo se kam frikë njeriu, po s'du strese o valla. Pa halle kam. Kërkova, kërkova i si një që më kërkova, s'ka më. Tash nesër un kam i hallo kozak. Qa halli kjo valla? Do bëj një GoFund. Ore, për qa? Për ta shkruajton për xhaxhajin valla, për gëzimin. Po, ore, sa lek? Po 77 ish. Sa lekë e mbledh? Shkuj kërkoj falje. Se më shkoj të gjithë bëri. Po ja mbledh, ja mbledh një 3-4 mijë, duket 5 mijë. Po, po, që, po kur, kur, kur është hap ky GoFundMe që s'e kam pa? Ore GoFundMe është hapur ka kohë, vlla, ka hedhë, ka nxjerrë dhe shqefe, ka nxjerrë Top Channel, ka nxjerrë këto. Po pse s'e keni hedhë ju, po keni lënë. Se kam hedhur në burri dhe se fillojnë e shajnë këta o shok. Ja, thot, do na Po, dion. po. Ja, ja dy kurva ne vërdall, fillojnë shajnë prapa, do o shok. Edhe këta s'lan dy me ndihmu njerëzit. Ti do me ndihmu njerëzit, s'lan njerëzit o vlla. Do me Ja, ndihmu. ma qa thojnë ata, më bishë po që po na ka ti bosh, po po vjet bale lek, qa- o vlla. Nuk e pyes Kozakun pra si gjë, unë e ka rëndë të bëj të bëj. Unë kam unë me pyet për Kozakun vetë. E kam WhatsApp Kozakun, po duhet pyes. Futë një, do ke fusi më shok. Fusim këtë piranja ve i çik. Kush është ai? Ore Zar, të më ba blok. A e Ore të, Zar, të më ba blok, qa bëna? a e të më gjua, vëlla? Po, Mos, mos, mos ta shoh kozak, vëlla, se mos na shtë kjarru, mos të shoh, vëlla, qatë Grecën, se po të komentoj këtë me bo më më shumë, ai mu, në ti më jap audiencë, ti rëp qimi, më mu shumë mu le, mos e qaj të një, po, ore Zar, gjë vlla, unë Ti gjë që ka një, baj, e fol gjë një minutë, o, Ja, po, o vlla, ti je burr, ma burr Ore, sa Zar. je një milioner. një minutë, Se i ke fol da fjall më herët në gjova që ke fol, O, vlla. për gjisë, në për qatë se Allah të kupë, se ke kërku ndjesë, Po nënë motër kam kërku ndjesë se kam bë gabim më bishë, Bravo, bro, e ke po bë si na gabimin, leke. vlla. O, Bravo, ore vlla, Zar, po po, si na ti- lekena ne, nuk jena byth shira, a kupton? Vetëm e shen leken, të tani në gjë këtu. Ti ke venin ta të bishe, Greta ka venë e vet, unë i njoh të gjithë. Që qa boni ju me njëri tjetrin, rëpt e motra, unë këtu nuk kam qef ta shash atë, as ai ty. Se Jo, qa boni ju s'kam ndër qef, vetë, gjami, vlla, gjam, boni gjam. shot Ti po dorë thuj që s'kam qef, po kozak me të me të sha, po. Jo, më, po, po asu, po sh- asu s'kam qef me të sha aty, as, as që kam qef që të më Po shash. jo, unë s'pe shoj, po duroj. Pa e shoh, se Po, s'po vllai, të me shoj, nuk gjam. e, Se se po, jo, thot, më le, thot ai për po, o, audiencë, o, gjam mu. Ai ore, thot Zar. për audiencë. Po kozak, lame një sekond i kryt tani fol. Po ai Ha. më nën që për audiencë, gjam mu ç'a po Për audiencë nuk e bëj, se si mësu mu shoh motra, e mu shoh familja, e mu shoh nona e mlume, që mi fol pesë vokte, ma shoh çifti atina si derr. Apo kupton? Çifti i tina, apo kupton, më thirr mu dhënur, të më thirr mu një me thona, më shembull, mu s'guxoj me më thirr. Apo kupton, për shembull, mund me thirr me ta bo bre, që i bes po dia more po shohësh me çiftin atij far muti bre, a bën me të shoh bre. Apo kupton? E pse shembull tash ti i ki 4000 veta, 5000 veta, unë e di që i ki për natë, i, i, i mirë të si i ke, që është ke gabu, ke kërku ndjesi bura për gjestin, halal ku. Po, Edhe, po, po. edhe, Tur, edhe ore, privat- jo gabim, ore, po turp, ore, turp i madh, Bravo. turp, ore, turp, se gabim Bravo, i bravo. madh, qia rob. Po turp, mbi të gjitha turp, po kam qenë i pim aty rezart, rob të shpjegova, ishim të fol çfarë për qef. A tha që Po ma bor, që nuk kena o vlla, fol me për sot. kok, për kok familjes, as leqe se kam dit, po më patën shkruajt emrin e atij, do u gjithë mesazhe, apo ik më çaq. Ka që burr se un un po ta di që i kanova e fatkeqësi, a kupton? Para Ti që po shënën këtë s'ka folje ta shqipsha mu e të rëmpill. Ti që po shënën këtë s'ka folje, shqipsha rëmpill. Njerëz të kam roja kam fol, njëri i dehën, apo thot jem kon i dehën më rëpqim. I dehën më në njëri me shejtan është në atë ku, apo kupton? Rëp shejtan. Ore Zart, a ke pi në herë, a ke bën në herë në i, në i gabim i pimër. Shok, qëre i pim, në jo, kozak se i pim, s'guzej me hi, unë se e di Po se... jo live, apo, no vlla, po nuk është gjë live. A ke bën në i gabim privat? Jo, më vlla, se burr? s'pijën ashtë, se s'trej fort me pi kozak që më, më, më dej ashtë. Nuk pi Mes në ashtu, a? ditë. Pi vlo, qëre, se s'trej, i pi një 4-5 mirë, fa i marr një 4-5 lashkë për qefi kur të kam ndaj notë qështu, shembull që e di që kam me nejt live, po kupton hi për qefi. Po për ndryshe nuk pi kozak, se s'ki me kënas, me shok dashamir që i botën janë të fort, mi kam shil që tash frik, e dolin, kam edhe do do i kam kështu për rreth, po si me ata që kom nejt, që kom bo, kom pi edhe me ta, kena knosh, kozak, normal pi kozak, po. Po jo ashtu si ti, ti ja shërët, ti kisi, a di çaj bën ti, Allah? Rëp ta, a ditë, rëp, edhe për Po rëp të kontakt ti e ki si ujë, o shok, siguro në me pi një got ujë, ti e ki këto. Apo kupton? Pa ta pi shumë atë ditë bu që pa ta dal nga faza, po ku bëjun gabima shumë rezarte bu. O robt e motra, o Rezart merr, o Pasha zotin ti tregoj ty nëse unë e di çfarë Rezart, i kam pas krejt komentet, Gjesti, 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 thash, ja rob, po çfarë po më shkruajnë Gjesti, Gjesti. Thash edhe kaq, ik se po ja qi rob. Nuk thash gjë tjetër më. A kupton? Edhe thash nëse i ka vdek vllai, ngushëllime. Po ti s'e ke po. ditë vëlla që i ka vdek vllai. Po dy orë kishte që i kishin olla, 2-3 orë, burra, kupton, kush e dite, burrë, ça ka nosat, neve nuk kena, neve s'jetojmë aty me e marrë vesh, burrë, ne në TikTok, unë e pata pa, po s'e besova, rë. se në TikTok shkruajnë edhe për mu ka vdek Kozaku i milion herë, burrë, ka vdek. E qysh aty, as po të bjen men hiç për ato të shokët e tu, mi e thonë, fri, as po të bjen men. Fri, rë, po sot më the, rë, pse kanë ra po, mrena. Po, as e ke ditë, a? Jo, s'e kam ditë, më vdek familja. Robt e ke thonë se janë janë të mirë, kozakat kanë respektu për ata. Robt janë çuna bablok. Edhe ti kanë thonë o vëlla se s'trën gjithkush me thonë me guxu me dol me thonë live, po kozak, se për ty apo kupton, unë po të kallzoj më në gjinja edhe ty edhe mu me ma bo domin, o kozak, ty e mu. Beso mu. Mu të më shohin me dylbi, po. Unë? Mu të më shohin me dylbi, o bablok. Mirë, bro. Jam, jam vetëm bunker, o, o Rezart. o sa i madhe që me qa thënë nga ne. Jam vetëm bunker, vllai. Është shumë vështirë. Rëpsa peshe, kam ju dështua e një zejqe. Robt, jo i zet t'japin, po 50 nënë motër, biles ai që do japi i zet, shyqyr s'ke. Mos ta karin, gjë mu qa po të Për deri sa i bosh i drejt. Gjë mi qa po të me që to të kry se harrojnë. Pasha kokën e djalit, nëse i kam ra në njonit në qafë, rob veti shkoj me i thënë, rob plum ftyrës ma fut. Mu më kero. Me rob shpije, kujt i kam ra në qafë. Mu më kero në zotë. Të kam thënë fal o bishe kur të kam rënë qafë. Po xhan, e këta që po thonë këta. Xhan, a më ke fal o bishe kur të kam rënë qafë i herë, a të kam marrë telefon të kam thënë të nesmen, më fal o bish. Të kam thënë ajo. Mashallah, më ke thirrë, ma ke bërë. A më ke fal o vllai, po kam pas gabim, jo se të kam thënë fal nga frika. O, po, sa be po punë frikë, për të jam unë, i bon kërë ti. Një minut, kush karin jam unë me i ra robve në qafë, o vllai? Kush karin jam unë? Pasha Kush karin jam unë, o vlla? O vlla, je njeri si korona, o kozak, si kërkushi, je rëb, o kozak. O vllai, fal çdo ditë. O vllai, po unë jam tip që pi mall, pi alkool, unë bëj gabime, o shoku. Unë nuk jam tip hoxhe, unë nuk jam tip prifti, o bablok, që jam njeriu Zotit dhe bëna një gabim unë dhe mos ma falni, ju keni drejt. Unë jam tip arrogant, unë rri, pi, pi mall, pi gjona, o bablok, unë nuk jam Shoj bre kozak bre po edhe si... edhe për punën e Xhesit, unë a kupton e bon, unë isha super spat, isha pi pesë dopjo me ex, ene më shkrushin Xhesi, Xhesi edhe nuk e di jam vdek familja edhe prandaj thash ashtu. O vllai. Po bish, mos e rruj karin leje taj se ti se po ke jo, shaj greca ka degeneru robin o vlla. Ai greca jo, që ka bërë të shoh. Jo, s'kam thënë, Ti s'ke shoh për gjë hiç, o shok, ti e ke shoh gjithë. O vllai, unë kam po, thënë, nuk kam shaj. Prap je gabim se nuk është koha e duhur me shoh. Por, jam, jo jam gabim, po jam i lam. Jeni milion përqind. Shumë gabim. Ti tash ti po quhesh se sikur ai greca që i shu, i shu shu tu e shoh njërin ti ja shoh dhe, ua, tu i thon shko mas ti. Ja, ja, nuk e shaj. Mos më kur nuk e shaj më. Për këtë gabim që që kam bërë, robt e motra, jam tregu djalë pisër. Nënë e motër. Me thënë të vërtetën. Jo komentues, bënë ma njerëz të mirë se djali kur. Le, jo, jo, le, le, dikojnë anxhë të mirë. Nuk ka gjë Pablo. Jo, jo, merr një dikojna për dobësi kur të kërkon folës. Jo, Pablo, nuk e kërkoj faljen as për frikë, as për merita, as me më dash njerëzit, as asnjë gjë. Kërkoj falje ja, disa. Ja, qifsha rob të rrencit ti që po komenton që të që po thu, bën loja rezorti nesër me të. Kom bo me qitë kozokun që është i vetmi që më ka sho edhe që jo, bëj, që live me të që hi. U pasha Allahin si edhe me qato që më ka sho. Edhe ti ke bo gabime në fillim, o burrë se gjithë kemi bo gabime. Edhe ti ke shajt, edhe unë kam shajt, se s'jam më i mirë se ty dhe unë, unë jam më keq se ty. Ka shajt tjetri, o, o Rezart, tu bën. O bablok, tu o vaj, gjë njeri, gjë mlotën. Tash i riu gabon, jo i riu, po jena të ri edhe gjak nxehtë, nxehem shpejt, është fjalën e mromt e thojnë atë porën na. A po kupton? Gabim, ne jena gabim. Jena gabim. Po, çore. Okej, ti i pi, ti i pi të vlla shkon në Dibra se ti privat të të fol me mu ti i pin disa gota, o shok. Ti të fol me mu. Disa birra i pin, o shok. Në gjani se kam belen plas edhe. Po qysh ai tjetri se s'po du me shoh me thënë një. Mire, mos e sha këtu, ama se unë e njoh. Vetëm i po qysh ai, o kozak nuk pin alkool bre. Pse s'pin ai alkool? Edhe pse s'pin alkool? Ai s'pin alkool, as s'pin kurrgjë dhe tu dol të e shoh, vlo. Hajde ti bre je kon i dehur bre kozak. Kam qenë drun madhe, drun alkool, kam pi 5 dopjo live. Po me shem shok. Kur e kam thënë atëherë, se. Po s'jam unë edhe kategorie me po, edhe nuk është se e shajta kështu, nuk di gjë. Vetëm nga emri, jo vllai, ma shkruajtën emrin tash, i kështë qaq qi robt aty, kaq. Edhe u mbylli his, Po i ti Adela, ti Adela Dobra, se po të degjeneroj, se po thu do më nxjerr prej situate. E koke e Shkodrës, more është ty për fis të pikojt koke të shifsha të në rëptë e shpis me hiti miron këtë në qop njërit, me menu mos mi afol kishe njerë. Po qaj hakarit e këme emrom të akti më lo, ky po të kërkon gjithë se kam bo gabimin, e Po, kam po. bo më i gabimin, s'po kam të bo, se kam bo. E ka Gabimin. bo, shok, tash ti o bo i sensun e zhbën, s'ka pjellë motre që e zhbën. Kërkoj ndjesë më vëlla se u bo ky sen. Më më fol më vëlla se se kam ditë unë këtë sen që të Se kanë kam vdek ditë vëlla. edhe ej, edhe nuk është se unë e kam ofendu nga fam, unë vetëm kam thënë, po ik mër qaq i robt aty kaq. Kaq! As fjalë tjetër, as e kam nxjerrë Po, fjalë da. tjetër. Kaq e burr, nga që po ma komentonin, edhe thosh, a kupton, s'kam përmend gjë tjetër. Edhe tash nëse i kanë fatkeqësime vllajin në xhenet, Edhe gjynah, semi, të bace sem, atë sen nuk e ke sho, më do këta, qa, qa e posh do var, e kanë në res, di qa po thënë. Se një poshën e fola me drejtonin, është i në resht ai sen, tha, ku e shon semi, dha, si do më këtë fatkeqësi, a nuk e dënë, tha, si hakali për të. A po kupton? Edhe kjo, u koni ndejën, këtë një konë ndejën më bish, Allah. Se normal unë asë asë nëse kom dosht atë gjestin, se s'traj kon jetë, vlo, jam qëtë Kosovë, jetoj në Prishtinë, jetoj, për qa dush jam qëtë. Po, në qafë nuk i bi, vlo, jam u qu shku në vërrem, edhe unë e kom pos me shku pas nuk kom ditë sen, as s'm ka thi, mu kërkosh as vlo, jam s'm ka thira sen. Se u prek, balli është që si tripi, Allah, që si parë, apo kupton për kësi sen është balli tamam djallë është. Vjen deka sene, o vlo, se nejse mas një kena me dek vetë, dhe dhe të vinë, o shok. Apo kupton, nejse mas një kena me dek, e mos mi shku s'të vjen kërkosh. Nuk janë një kërkojnë, o vallohin. Pastaj e tjere zart ma kanë sha mu familjen, mu Ta kanë shoh Ramazanët. fëmin, e i kom po Mine, dokumente gjona, shtash, rrëpte e motra ishin e për ishin atë punë. dokumente, s'ka pos faj Kleviol Ahmetit të degjeneru Kosovën, po ku jeni jo që ata, që ju ka shoh fëmija këtina, se pa mor parasysh çka qysh e ka i mirë është i kesh Kosovë, ai ka bo gabimet, i ka bo O, për rrëpte veti, shpi, edhe bravo, ky i mirë bon po ato fol. gabime. Po, A ka tash, dalë kush për ku mu, jeni për ju fëmijë, që për si mu, keni për dalë fëmijë. zot për fëmijë bre? Se vallai veç as ka kojt live për fëmijët vet. Se koj edhe unë për fëmijët jam kur të shëni të Po, ma shoh normale, fëmijët, për se fëmijët plosi tem, pi i shpirtit, rëp, se i i, i i tar, o vllon, gjam bre, ka zak lem plas, o vllon një sekond. Gjam, unë plosi pi shpirtit, na është zemra më kupe letën donin, që sën të kopi, e je ku je. Edhe ai to ike të ta shoh fëmijën lunë, është. Lunë më është, të të bo presione. Të të të, të apo kupton? Po, prap se prap hajde inshallah o kon kësem për ty e O për vlla, të. gabim. Se tash jeni në Unë- resh, o ti edhe se Azar, po folë në unë i kozak kam për kërku Gjam një njerëzve- sekond, edhe se po flas kozakun me për njerëz të shembull, ti unë me fol me mbroj ty që tash të njoni, ti nëse mas nesër s'e shohesh me të ti nëse mas nesër po je me të prapë o kozak. Çto ki më sabur, çto belet lutna. Ore Zart, unë të them vetëm një gjë, robt, edhe pa qenë, pa qenë fare këtu, unë kërkova falje 1 milion herë, jo i Kush ka bo dëm, mos ja le për një, të shëk. Kush janë ata me ta bo domin? Po në gjëm një sekond ku thaj fort, jo kozak. Kush është ai mor shok me ta bo domin ti, kush je ti që mos m'ja bo? Qa më re vlo, po dhe ti ki lek me të shkri më shok. Po, po më Zart, po, po, Pa më re zart. Po leje vlo, se tjetër njerëz ta po kupton, kur që janë të kuptueshëm do do, se shembull Bashallon Aleksi që po foli për me dur zemër. Bashallon, as më në më dhon 20 30 mijë, 40 mijë, që i ka në fillim apo kupton i dinë se. Po, ai ma ka fol mu përmes, ba, jo ma ka fol, se s'kom folën me të, më ja fal ma si kom do fal ma, ta kom bo më, të kom shoh se më ke shoh, jena shoh, më ke shoh, fo i jetë jetim. Ma fal shfal, ma mos ma fal hajde më vëlla unë në ktiki, takoj, kur të mvesh, po e s'të ty. Po hajde, unë jam Prishtinë o vëlla. Po s'kam kurrë të keqe me ty. Jam konë edhe në ideon. Ndoshta edhe jam konë i vegirat shembull. Apo kupton? E kena bo gabime, po jam konë apo dëm para një kohë, para se më konë pak se mi pos të mencuar, para 2-3 vjetë, para so është ai sen. Kena gabu gjithë se cili. Po, unë si bëjmë rapsht, kërkojna, jo më re vëlla, të kom shojt. Po, e moj, e moj, i grohi. Po, më vëlla, e kom bo gabimin. Pasha Allahun, po të kom shojt, po, s'm ke shojt. Kem ke degjeneru në 20.000 veta. Edhe s'o bo nomi. Edhe s'ta po kupton kam gjinja kam fol, jam vrojt me fes, e kam vro mas një kohë jam pajtu. Ose mi thonë, apo din, se dhe ai krejt, sa, se ai është të mbojnë trika mu me Aleksin, ai është të mënu, se më herë të merë të më komentu krejt shote atë Aleksin, pse Aleksin s'me shon, për qa me shon Aleksin, për që më kalon mu, ho tri vllovit tem, e që, apo më nënë që unë jam marrë për dobësi Aleksit, e s'është i fort. Po ta bë domin, pa shalloj me se kruenda me dish me të përkushtu ta bë domin. Me t'jep 3, 40.000, 50.000, pa shalloj ta bë domin. Qa je të thonë, mër vlo, gjithë se cilit, o pabesia, edhe që të bë të thëmë, pa shalloj, pagesa, pabesia të cakatojnë. Që të dyja ja vla më në të në rrugë në Prishtinë, dyja se cakatojnë. Rëp të vërtetë. Pasha Allahin. Po, unë kur njetë mos e bëj atë gabim. Kur njetë unë me shoh dikonin. Kur se shoh, jo ato, jo për frikë, o vlla, po gabim, kush jam unë me doj me shoh njëri me prej ka familja më o vlla, kam bo familje vet, mu unë Po, vlla, luj një vesh, që çun, o- unë o, kam fëmijë vet, o vlla, që tash, me ma shoh mu fëmijë dikush unë e luj. Unë e luj mesh, o vlla. Gjo, gjo vllajn tat, o vlla. Bravo, po bravo, Po jetë shumë bravo, ta mama, po, se qashtu bishe, është, o nuk vlla, duhet me pasha Allah, sharë. qashtu Po është. jetë kem pastaj, pa e ka. Pse me shoh, këtë smert serioz kërkush që të të shoh. O pa shalloj, mu më thej ke kozoku, se kur i thesha kozok, kozak po më thej mu dëshok pse je në TikTok, se si je ti për TikTok. O kozoku ma bëj ke vet, o ko, ti e ke bo gabim shumë ma bëj ke. Qa je fut TikTok ti o vlo? Ty të njohin njerëz pa u fut TikTok. Pa shallo, pse? Se jam kon qysh, qysh edhe në Facebook, o shok live. Edhe në Facebook jem kon me moskë, më njohin njerëz, ko njerëz që më njohin me moskë. Kur jem kon në Facebook, kur i qetë qa midis Gjermanie, senet e dotit, alltia, pore, drog të pi, ve, ja që qa ka 8 vije jam ngresha live, o shok. Pasha Allahin, jem kon atëherë keti lojti, pa by që kom bo. O braçe, respekt. Gabime janë ato, po e shko me, me, me ku jem kon ato, o shok. Që tash jena martu, kena kriju familje, e një fëmija, një gruja, pa bler, e po të nolin shumë sene, o shok. Shumë sene të bojnë, apo kupton me kuptu jetën, o jaran. Po mirë, një minutë. Po ky rasimi që në ka shajt fëmijë gjatë gjithë këto kohë, sa fëmijë ka shajt? Ka shojt, dy vështirë, o kozak, na i ka shumë muaj, ti e Ton shqiptarët i ka Tëre shajt. daneze, shi të gëzimat e këta që më komentoj, para Facebook atëherë, o kozak. Rëp të shpi. A di kur i kisha, ka 1000 veti i kisha, o kozak. Pasha Allah, se desha me mos, kozak, desha me mall, desha alltia qysh dojnë këta gangsterat, apo kupton? I herë shumë jo mono, o shok, e këta dhim. Tani ja fillova me koncerte, me strese, mas pore, mas shumë të që e kom morë fome, e kom morë për streset në kja hupi. Kur më ka morë për koncerte, jam dalë me ato, qëri danezi, ke qoftin ta kanë mush. Qëri po, Allah. A po nin, se s'ja hupi, kolor ke medet, e pse apo kupton ta ta sene, kina ka bu edhe me ta, dhe ka, e kim kryu në, e jam Po braçja, braçja rent a car, ke makina me qira vaj, qa mjetesh ke? Për që, për që menoni dikush që prej mu Po ka mbes, ose makinë për që servir, menoj na që dhe prej për mbes, mjete. Robt kur njetë nuk menoj, pe, pe Arkime Lushës. Arkimedin unë gjithë e kam pos edhe i dal kështu edhe kur ka knua vëlla që i ri jam kom. Po shok, me qaj që të rënë se krejt, krejt Po, që të Birusa, respekt. 3300 veta, krejt jo bëj be në kohë t'ju, kohë që janë që të të ri pasha Allahin e kanë doshtë e i dal e kam pos. Unë me kom tjeti so kom kënu, që i danezi, jo pasha Allah jam kënu, në liria, verta isha i qave, Po, braçja. po kur e kom taku, që i are që shë të kështu, Da bëj follow këtë braçën. Gjuj dhe herë braçe. Rëp me qa tipi kina fuj, sa do dhe tamam burraj, qysh e ko menu na ka, y, fucking ish. Kush ai bisha sot? E qa king ish, big Kam up vlla atë çata, rëp të kam vlla, o ti rezart çata, me rëp shtëpi. Pat lumin, a? Po. rëp. O çuna, a, a, a ma bëni një njeri o krejt që të qka jeni 3300 Po vej, çuna ma krejt balla dhe bashkë, o ark. Ej, ë, o bablok, o braçe, gjuaj një kështu bablok, një A fut një krejt më më regjistru te, te eventi e kam Big Meqi me do tre, ju kisha Kur e lut ke, krejt. kur e ke neshin? Me do tre o kozak. Me datë 3, o çuna. Po, vlo. Ke bo event? E kam eventin aty, po. Çuna, kush ka respekt për mu? Po, ta unë Krejt që them, bravo. regjistrohuni të gjithë. O braçe, prit be. Hajde more se s'm keni hasë për jo sa zemët të bëjni Big Mesh të O braçe, të bona follow. O çuna, boni pak krejt. Hajde ta bëj një herë një Big Mesh krejt një. regjistrohuni. Ore me lule, nuk Regjistrohuni se s'm keni hasë O jo çuna, sa nuk zemët po ju ju them pasha ikni, zotin. shkoni dhe gjujni dhuratat. Paktën ikni përkraheni me audiencë. Pakte me like bre hajde bre ja unë shazën se edhe vetë do të me shti pore mos me hu, po vlo. Me kë e ke lohen? Me Selen, shukën e Arunit. Me Selën. Po. I fort është dhe Sela. I fort është, po s'ka me hup se... S'besoj që hupi, se di. Sa më nga një. S'po me... U regjistrova unë thot një herë. U regjistruan një ca me rob shtëpie. Eh? Janë regjistruar një ca. Allahu i rujt. Edhe ty të rujt Allahu që rapishe, o vlo djali mirë më kon kis për krahesh ta bën pse më rrethët mi adhonën në fomën tem të këtina që i kam tem 5000 veta. Po s'është i kesh kjo vlo, po tjetër njëri kur pen ja shifsha rëp kështë shpi ka dal kola ata drog ja shifsha mua. Ja shifshe një rëp kush e ka shpi drogën. E di ta se e shon. Çdo drogirazh e shon, o shok drogirazh që e ka shpi. O sa i çon. Rëp do të thot, ata fusin na i kanë të hopi live-in kështu Allah. Ha? Ha? Ata fusin na i kanë Allah. Ok. Ata ajo, a qysh më thu? A me fut na i kanë, po thëmë? Po, po. A dole me fus kështu që ajo trollova vlla, dal të fus kështu një një njëre të lëshej live-in, a ju? Po, më dha, mirë. A s'po lujnë na i lej s'po lipëm. Jo, më jena me më bua betën të ikja në Pa, mirë e ki, pa sha zot e fes, bravo. Qa lojat e i leshin. Jo, faktikisht se do futshim pak me i burri të ati, po me që ynë ti ajë. Ha, ko, qa dhe këzën? Hape më live-in, daçë, hape tatën. Ja, ja, ja. Ha, që po rëmë jam. Hape të fusën dhe një tjetër, hape. Hajde.